Mine, origina merret nga stresi gjyqi e tjerë. Unë e kam pemën e komplet. E ke bërë? E, jo e kam bërë, unë e ka bo gjyqi im. Dhe e ka vështu baba im, e ka vështu dhonë. Kemi gjithë degët si, si janë darë. Dhe origine largët fare është Podgoricë. Quhemi Podgoriçan. Zoru zoru nga da mama në vike. Në të vim, o vla. Si dy zorë është bërë kjo? Kështë? Kërë hapë të? Vje, të, dhe. Kështë më pje, kështë më pje. Si, si, parazitë është. Kështë më pje, se i ka bërë, me ata zbëndu të qërë. Po si dhamë qërë, ne, ngelli. Se me ata i ka gjyë atë vedhë, s'ka si më pëshërë. Zbëndu të asë ironia, së marë. Po s'do shëra, e di vedhëm të forte, ne. Nuk është aq i fortë, jo. Këtë radhë, nuk e dim. Ku e duhen të ashtë? Nuk e dim. Se është bukur, se Sara shpëton prej lidhjes. Ne të dy jemi në dilemë me këtë. Ta shikojmë. Unë jam rehas. Ta shikojmë, thash, nuk thash si jemi rehas. Po, do e shohim marrëta. Ajo është interesante. Shumë, po. Shumë. Sot që i shumë konfuzë. Në për gjurës. Evo. Më klasë për darë dhe ti me eshme kajsit. Në për gjurës. Mua për ajo spektakli më hithë shumë energji. Të lot. Dje pasaj ishte. Po dje pate shumë pate. Ishte më shumë emocionë. Në të arritë në futë mund emocionë. Por e kam dhe vetëm mamin. I ka rëgju vërdushka dhe, duhet me dalë me i dhonë tjera. Që për gjedi. Dhe i kam vetëm, që pension i ka? Qinde, sa janë këto që marrën? Si delas për blej i kile mëllë. Në e bomi qajt dje, ka nda lodhë që. Po pësa, që të boni me qajt? Pa, ja, unë dashurjeve më anë, unë që më lidhe direkt. A, mama, që e kelle, unë bjena. Këto janë heroina, Gazi, nuk janë nëna. Këto janë heroinat, për vërtetë. Këto janë. Të hishtë më farë. Ajo s'ka bojë jetës të farë. Të imaginohë, ma, sa e ka qenë. Me mi vjetën këshu. Dhe s'ka në thoi që në të një, edhe plekeri, një e vartë. Se konceptoni do të do? Jo, që a thë? Këtë... Kër i kemi thërë dhe tre fëmijë që ju mblodhëm, i tham... Do... Të shofë është jetë më shive, u tërbu, e filloj qandë, e s'më doni, e pse ma bëni këtë. Më blodha vlezrit se e thash që una, kushe dhe i mentaliteti, edhe i thash, mami në shumë e rejtë, qofë se ka dëshirë të lidhë jetër me njëri tjetër, ju lutë, mos reagoni, si e mendoni, e kështu, që unë atë shumë të hapur të dy, Florin jetë.